Përshëndetje të nderuar televizionistë dhe mirë se erdhët në këtë edicion lajmesh. Dy gjykata refuzojnë të njohin si kryebashkiak dy kandidatë të Partisë Socialiste të shparur fitues në zgjedhjet e 30 qershorit. Gjykata e Durrësit nuk regjistroi Valbona Sakon, ndërsa një gjyqtar në Tiranë nuk e dha mandat në fituesit socialist në Bashkinë e Vorrës. Valbona Sako është kryebashkiake e parë e shpallur fituese nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, por që nuk pranohet si e tillë nga gjykata e rrethit gjyqësor Durrës. Gjyqtarja Mimoza Margjeka, duke vlerësuar se Partia Bine Demokratike është regjistruar në zgjedhje jashtëfatave, i kanë konsideruar zgjedhjet e 3 qershorit të palishme dhe në këto kushte nuk ka pranuar fituesen e Durrësit si kryebashkiake zyrtare. Ky rast mund të zgjidhet nga gjykata e apelit Durrës, e cila mund të vendosë ndryshe. Por rasti tjetër më i vështirë është ai i fituesit të Vorrës Akim Kajmaku. Gjyqtarja Ariana Gumbardhi ka vendosur të mos regjistrojë socialistin si kryetar bashkie, sepse vlerëson se kjo çështje është kompetencë e gjykatës administrative. Në këto kushte, kur ka një konflikt mes dy gjykatave për kompetencat, ajo që vendos se kush do ta shqyrtojë është gjykata lartë. Kur kjo gjykatë nuk është funksionale, ngelet e vështirë për t'u lexuar se kur në Bashkinë Vorë do të vendoset fituesi i 3 qershorit Akim Kajmaku. Reagimi i parë pas këtij vendimi vjen nga kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Shefi i Selis Blu thotë se ky vendim sjell shpresë se në këtë vend ka gjyqtar që e kanë të shenjtë kushtetutën dhe ligjin dhe se ka shërbyer civil me kurajo dhe ndërgjegje që i shërbejnë shtetit së drejtës dhe jo atij partijak. Përmes një komenti në rrjetet sociale, Basha thotë se farsa e 30 qershorit është një grusht kriminal institucional i Edi Ramës, përmes së cilit ai uzurpoi pushtetin vendor, por edhe Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe gjithë sistemin e administrimit të zgjedhjeve përfshir kolegjin zgjedhor. Të gjithë ata që u bën pjesë e këtij grushti kriminal institucional, shkruan Basha, do të përgjigjen përpara drejtësisë për veprimet e tyre kriminale. Por ka reaguar edhe sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste Taulant Balla, i cili e quan absurd dhe nul vendimin e gjyqtares së Durrësit për të mos konfirmuar mandatin 4 vjeçar të kryetares së zgjedhur të Bashkisë së Durrësit. Balla deklaron se çdo kryetari apo zgjedhur pas shpalljes së vendimit vetëm nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve apo kolegji zgjedhor do ta marrë detyrën. Kryetare e Bashkisë Shkodrës, Voltana Ademi, ka depozituar në prokurori padim për shkeljet e kryera në 30 qershor. Ajo deklaroi për media se është kryer një krim elektoral dhe në dosje janë të gjitha faktet që provojnë një gjë të tillë. Ademi kërkoi nga prokuroria që të hetojë dhe të ndjek penalisht personat përgjegjës. Në lidhje me lirimin e zyrës pas 12 gushtit, kryebashkiaja e Shkodrës u shpreh se është në pritje të zhvillimeve të reja politike. Presidenti i Republikës i kërkon mazhorancës dhe opozitës që të përgatiten për zgjedhjet në 13 tetor, duke i paralajmëruar se Këshilli i Bashkimit Evropian do të marrë vendim në 17 dhe 18 tetor për çeljen ose jo të negociatave me Shqipërinë. Nëpërmjet një statusi në rrjetet sociale, kreu i shtetit këshillon palët politike që të mos vazhdojnë të ecin në dy rrugë të kundërta që nuk takohen me njëra tjetrën. Në një anë atë të kapjes së çdo institucioni, çdo zyre dhe çdo vendi pune, dhe atë të delegitimitetit të çdo institucioni nga ana tjetër, shkruan presidenti Meta. Të dyja palët duhet të krijojnë mundësinë të gjithë qytetarëve shqiptar që në mënyrë të qetë, civile dhe demokratike të shprehin sovranitetin e tyre për të gjitha institucionet vendore dhe qendrore, përfshirë edhe presidentin nga populli në 13 tetor. Koha është tani në 19 tetor. Do të jenë shumë vonë, e mbyll mesazhin e tij në Facebook presidenti i Republikës. Edi Rama refuzon 13 tetorin si një datë për zgjedhjet parakoshme, siç propozon presidenti dhe opozita. Në mbyllat e mbledhjes së Kryesisë Socialiste, ku u diskutuar për strategjinë drejt zgjedhjeve të 2021-shit, Rama tha se zgjedhjet më të afërta do të jenë në vitin 2021. Në selinë e Partisë Socialiste për 4 orë gjysmë, të gjithë anëtarët e kryesisë raportuan përpara Edi Ramës për rezultatet e 30 qershorit në zonat që kishin në përgjegjësi. Në përfundim, kryesocialisti Rama, njëherë është kryeministri i vendit, tha se për të 13 tetori është një diele e zakonshme, pavarësisht propozimit presidencial dhe opozitar për të bërë në 13 tetor 3 palë zgjedhje. 13 tetori për mua është njësoj si 12 tetori, si 14 tetori, si 15 shtatori, si 6 nëndori,
si 22 dhjetori, kështu që s'njoh në 13 tetor, nuk di ç'a i bie, ndoshta i bie diel, po është një diel si të gjitha dielat që kemi përpara. Anëtarët e kryesisë kanë dhënë të gjithë me radhë mendime për strategjinë e veprimit të mëtejshëm të socialistëve, ku për ta nuk ka përsëritje të zgjedhjeve lokale e as zgjedhje të parakohshme parlamentare. Mandatit ton qeverisës këto nuk janë çështje që ne i kemi për diskutim me askënd tjetër. Zgjedhjet janë bërë në 30 qershor. Megjithatë, kryeministri nuk e mbyll derën e dialogut. Dialogun me opozitën parlamentare dhe patjetër edhe dialogun me opozitën jashtë-parlamentare. Jemi absolutisht të disponueshëm për të ulur në tryezë me të gjithë, pa asnjë përjashtim dhe pa asnjë paragjykim. Diskutimet e brendshme nuk përjashtojnë kritikat, por për krye socialistin nuk ka vend për ndëshkime. Kemi pas një diskutim të gjatë me pjesëmarrjen e të gjithëve për të vijuar procesin e brendshëm, sepse kemi mësuar që pas çdo procesi zgjedhor, pavarësisht fitores, është shumë e rëndësishme të kuptojmë se ku janë problemet që duhen trajtuar dhe të përpiqemi së bashku të lexojmë votën, të lexojmë pritshmërinë, diskutojmë hapur dhe nuk ja përtojmë të rregjes veshit njëri tjetrit. Për shkak të agjendës së kryeministrit, kryesia e Partisë Socialiste vendoset ta spostojë mbledhjen e Asamblesë Kombëtare nga e hëna për të martën pasdite në Pallatin e Kongreseve. Për ABC News, Edicioni. Dimës sekretari amerikan i shtetit Philip Ricker ka komentuar situatën politike në Shqipëri, duke u shprehur pro zgjedhjes institucionale dhe kundër bojkotit. Në një aktivitet të Këshillit Atlantik, Ricker ka deklaruar, Shqipëria duhet përdorë institucionet e saj për të kapërcyer situatën aktuale politike. Bojkoti i tyre nuk është ajo çfarë ne duam të shohim duke ndodhur. Mëtej, Ricker është shprehur se situata në Shqipëri duhet zgjidhur brenda kornizave kushtetuese. Finlanda është prohapjes negociatave të Shqipërisë dhe Maqedonisë Veriut në muajin tetor të këtij viti. Kryeministri Antti Rinne tha pas prezantimit të programit të presidentes finlandeze të Bashkimit Evropian se nëse dy vendet i plotësojnë kushtet, atëherë negociatat me këto vende do të çelen. Kryeministri i Finlandës Antti Rinne, vendi i të cilit merr presidencën e Bashkimit Evropian për 6 muaj, ka deklaruar se shpreson të hap negociatat e anëtarësimit në Bashkimin Evropian për Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë në tetor, nëse të dyja vendet përmbushin kushtet. Këtë deklarat kryeministri i Finlandës e ka bërë në një konferencë për shtyp pas prezantimit të programit të presidencës finlandeze në Bashkimin Evropian në seancën plenare të Parlamentit Evropian në Strasburg. Në këtë konferencë Antti Rinne ka lënë të kuptohet se edhe pse zgjerimi vazhdon normalisht, ai nuk përbën një urgjencë për presidencën finlandeze dhe Bashkimin Evropian, që ka në fokus çështjet thelbësore që shqetësojnë të gjithë qytetarët evropian, si ndryshimet klimatike dhe ekonomia europiane. Në tetor ne do të diskutojmë lidhur me procesin e zgjerimit për hapjen e negociatave të anëtarësimit me Maqedoninë e Veriut dhe të Shqipërisë. Shpresoj që nëse këto dy vende përmbushin kushtet, atëherë të vendosim për çeljen e negociatave të anëtarësimit në Bashkimin Evropian me të dyja vendet. Por çështja e madhe për ne është se Bashkimi Evropian duhet i përgjigjet çështjeve që qytetarët evropian konsiderojnë si të rëndësishme, që kanë të bëjnë me ndryshimet klimaterike. Finlanda dhe Gjermania janë shumë të angazhuara për këtë, por kjo është një çështje ku ne të gjithë si shtete anëtare mund të bëjmë edhe më shumë. Ndaj kjo çështje renditet në prioritetet e programit ton. Prioriteti i presidencës finlandeze që kryeson Bashkimin Evropian deri në fund të dhjetorit të këtij viti përbëjnë forcimi i pozicionit të Bashkimit Evropian si lider global për masat përkundrejt ndryshimeve klimatike, forcimin e vlerave të përbashkëta dhe shtetet ligjor të kësaj organizate të bëjë Bashkimin Evropian më konkurrues
dhe më gjithëpërfshirës në aspektin social, si dhe të forcojë sigurinë e qytetarëve të Bashkimit Evropian. Pasi e kthyen dy kandidaturat e para, presidenti Ilir Metej ka dërguar kuvendit kandidaturën e tretë për kreun e kontrollit të lartë të shtetit. Petraq Milo plotson të gjitha kërkesat dhe sugjerimet e parlamentit sipas institucionit të presidencës. Petraq Milo është kandidati që propozon presidenti Ilir Metej për kryetar të kontrollit të lartë të shtetit. Është zëdhënësi i institucionit të presidencës që ja dërgon kuvendit pasi ka lexuar me vëmendje sugjerimet e këtij të fundit. Presidenti Meta, duke qenë i bindur në drejtësinë e vendimit të tij, pasi ka lexuar me shumë vëmendje sugjerimet e Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, lidhur me profilin profesional që duhet ketë kandidati për kryetar të KLSH-s, nuk gjeti dot një kandidat më të përshtatshëm dhe me kaq eksperiencë të gjithanshme si profesor doktor Petraq Milo, për të përmbushur me profesionalizëm dhe dinjitet këtë detyrë tepër të rëndësishme kushtetuese. Petraq Milo ka një karrierë të pasur akademike dhe profesionale. Ai ka mbajtur edhe detyrën e këshilltarit të kryeministrit Sali Berisha nga viti 2005 deri në vitin 2013. Në argumentimin e përzgjedhjes së kësaj kandidature, presidenti Meta e ka vlerësuar si një personalitet me një eksperiencë të jashtëzakonshme brenda dhe jashtë vendit, në fushën e financave, të auditit, të bankave dhe të ekonomisë në tërësi. Gjithashtu me një kontribut të spikatur në drejtimin e institucioneve financiare, fiskale e bankare në Kosovë. Përvoja e tij akademike brenda dhe jashtë vendit, si dhe bashkëpunimi me institucionet më të rëndësishme financiare botërore dhe të Bashkimit Evropian, janë një faktor i rëndësishëm për këtë zgjedhje. Presidenti Meta falenderon edhe një herë kandidatët e mëparshëm të propozuar për tij për postën e kryetarit të KLSH-s, Vitore Tushën dhe Barisha Qirin. Kreu i shtetit do t'ia dërgojë brenda ditës propozimin e tij kuvendit, me besimin se do ta shqyrtojnë këtë kandidaturë brenda këtij sesioni parlamentar, me objektivitet dhe përgjegjshmëri që kontrolli i lartë i shtetit të funksionojë në mënyrë plotësisht kushtetuese dhe ligjore. Nesër Kuvendi i Shqipërisë do të zhvillojë seancën e tij të fundit për këtë sesion. 15 projektligje pritet miratohen në agjendën e ngjeshur me 23 pika në total. Një seancë parlamentare maraton do t'jetë ajo që do të zhvillohet ditën e njëjtë. Në rendin e ditës është parashikuar një interpelancë urgjente me ministren e Arsimit, Sportit dhe Rinisë, Besa Shahini, miratimi i 2 projekt vendimeve, raporti vjetor i Këshillit të Ministrave mbi zbatimin e politikave në shërbimin civil për vitin 2018 dhe miratimi i 15 projekt ligjeve. Ndryshimet e propozuara në Kodin Penal është një prej tyre. Disa prej masave të reja ndëshkimore kanë të bëjnë me neglizhencën në trajtimin mjekësor, ku dënimet do të variojnë nga gjop deri në 7 vjet burgim. Goditjet për shkak të detyrës do të ndëshkohen deri në 5 vjet burg. Për të dhënë fund dhunës në aktivitetet sportive, janë përcaktuar dënimet deri në 5 vjet burg. Mashtrimi me produktet ushqimore do të dënohet deri në 10 vjet burg. Drita jeshile do t'i hapet edhe miratimi të kontratës së koncesionit të partneritetit publik-privat për ndërtimin e 2 akseve të rëndësishme rrugore, porti i jahtëve bypass Orikum Dukat dhe projektimi, ndërtimi dhe mirëmbajtja e segmentit rrugor Milot-Baldren. 2 projekt ligjet votohen me shumicë të thjeshtë votash. Po kaq vota i nevojiten edhe projekt ligjit për disa ndryshime dhe shtesa në ligjin për koncesionet dhe partneritetin publik-privat, ku është parashikuar të hiqen edhe propozimet e pakërkuara nga sektori privat. Në këtë seancë janë vendosur për miratim edhe ndryshimet në projekt ligjin për organet e qeverisjes në sistemin e drejtësisë, ku sipas relacionit shoqërues, ndryshimet që propozohen janë të domosdoshme për mirë funksionimin e Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe Këshillit të Lartë të Prokurorisë, të cilët gjatë veprimtarisë së tyre po hasin vështirësi për shkak të mungesës së parashikimeve ligjore për mbledhjet parlamentare të këshillave, ka sjellë probleme në funksionimin dhe vendimarrjen e tyre. Për të garantuar mirë funksionimin normal dhe në përputhje me kompetencat e parashikuara në ligj të Inspektoriatit të Lartë të Drejtësisë, si organi përgjegjës, për hetimin e shkeljeve të kryera nga gjyqtarët dhe prokurorët, janë propozuar edhe disa ndryshime në ligjin për statusin e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Të 2 këto projekt ligje kërkojnë votim me shumicë prej 3/5 të të gjithë deputetëve. Të
Paktën 72.000 euro dhe 3 rënishte në Gjirin e Lagjit janë vënë në sekuestër nga policia e shtetit pas urdhër ekzekutimit të dhënë nga gjykata për krime të rënda. Pasuritë e sekuestruara dyshohet se janë në pronësi të Albania Lajmerit, Alfred Vladit, si dhe familjarëve të tyre. Finalizohet faza 2 e operacionit policor Bizark, ku në qershor të vitit të kaluar u sekuestruan 3.4 milion euro në portin e Durrësit. Sasia e madhe e parave u gjet në një automjet tip Toyota Yaris. Gjykata e krimeve të rënda ka vendosur sekuestro preventive mbi llogaritë bankare, trua dhe ranishte në pronësi të pjesëtarëve të një grupi të strukturuar kriminal, në pronësi të Albania Lajmeri dhe Alfred Vladi, si dhe pjesëtarëve të tjerë të familjarëve të tyre. Në njoftimin e policisë së shtetit, thuhet se sekuestro preventive u vendosën edhe për shumën e 72.000 eurove të gjetura në një llogari bankare të një banke të nivelit të dytë. Po kështu, në sekuestro kanë kaluar edhe një sipërfaqe me 11.167 metra katror ranishte e ndodhur në fshatin Draç të Ishmit në Gjirin e Lalzit në Durrës. Në kryeqytet u sekuestrua trua dhe shtëpi banimi me sipërfaqe në total 730 metra katror. Gjykata e krimeve të rënda ka lënë në burg 4 të arrestuarit në Shqipëri për llogari të hetimeve të dosjes Toyota Yaris, Edi Lika, Klevis Lika, Agim Çeka dhe Alban Lajmeri. Ndërkohë në Belgjik hetimet zhvillohen edhe për Alfred Vladi, Elvis Vladi, Agim Çeka dhe Naim Nimani. Ata akuzohen për pastrim i produkteve të veprës penale ose veprimtari kriminale në bashkëpunim dhe grup i strukturuar kriminal. Shtyhet për herë të tretë gjyqin dhe ish-ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri në gjykatën e krimeve të rënda. Shkaku bë mungesa në dosje e përkthimit të dëshmive të Mojsi Habilaj dhe Nezar Seitit. Ish-ministri e konsideroi qesharake situatën. Është shtyr për herë të tretë në gjykatën e krimeve të rënda kërkesa e ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri për gjykim të shkurtuar. Shkak është bërë mungesa në fashikujt gjyqësor nga prokuroria për përkthimet e 3 të bashkë të pandehurve të tjerë, Mojsi Habilaj, Nezar Seiti dhe Meridian Sula. Sajmir Tahiri u paraqit në gjykatën e krimeve të rënda në orën 9, i shoqëruar nga avokati i tij mbrojtës Max Haxhiaj. Gjatë seancës, prokurorët kërkuan kohë të gjinin fashikujt e antarëve të bandës së Habilajt dhe pas 10 minutash pushim, përfaqësuesit e akuzës u kthyen në sallë dhe njoftuan se dëshmit ishin vetëm në italisht, ndaj u duhet kohë për përkthimin e tyre. Kjo situatë ka sjellë reagimin e ashpër të ish-ministrit Tahiri, i cili e konsideroi qesharake dhe kritikoi organin e prokurorisë. Më herët gjyqtari Ardit Mustafai vendosi të gjykojë bashkë me Tahirin edhe Jael Çelën, ish-drejtorin e policisë së qarkut Vlorë. Ndërkohë, gjykimi është ndarë për Gjergj Kohilën dhe Sokol Boden, ish-punonjës policie po në Vlorë, pasi nuk është bërë njoftimi. Kjo do të thotë se me ndryshimet e reja të reformës në drejtësi, gjykimi për ta do të pezullohet për 1 vit. Në daljet e seancës, Tahiri hodhi akuza mbi prokurorin për mungesën e seriozitetit. Edhe një çerdhe është më organizuar se kaq, një çerdhe kalamajsh. Nuk di si mund të ndodhi që të humbasin letrën prokurori, kur ka protokoll, kur ka një sistem, kur dihet kush i ka dërguar, kush i ka marrë. Unë nuk di si mund të vazhdohet kështu dhe çast lloj serioziteti është ky kur praktikisht me këto letra prokuroria kërkoi në parlament arrestimin tim, sot si paska, sot kanë humbur. Ish-ministri i Brendshëm tha se është e tepër që gjyqi të shtyhet dhe pse provat janë në favor të tij. Unë e thash dhe në seancë, ato për fat keq janë prova në favorin tim, po nuk ka problem, unë heq dorë. E thash dhe në seancë, unë heq dorë, mjafton që gjyqi mos shtyhet, se po bëhet tërkuz kjo histori. Unë heq dorë, po heq dorë nga një dëshmi, nga disa dëshmi që janë në favorin tim. Po nuk ka problem, heq dorë dhe nga këto, unë jam shumë i bindur për të vërtetën time, mjafton të mos shtyhet. Seanca radhës në gjykatën e krimeve të rënda u caktua me 22 korrik për Sajmir Tahirin, ndaj të cilit rëndojnë 3 akuza: trafiki narkotikëve në bashkëpunim në formën e grupit të strukturuar kriminal, kryerja e veprave penale nga organizata kriminale dhe grup i strukturuar kriminal.
Ka dëshmuar në gjykatën e Tiranës ish drejtori i policisë qarku të Fierit Albert Nushi në lidhje me dosjen Babale. Bashkë me Nushin ka dëshmuar edhe Rezen Breçani, ish punonjës policie i liruar nga detyra në vitin 2013. Në dëshminë e tij, Nushi pohoi se Fredi Alizotin e njihte për shkak të detyrës. Unë doja ta çoja në prokurorinë e Fierit, por aty më tha se kishte një çështje të krimit të rënda për Fredi Alizotin. Pastaj Nushi shtoi se Fredi Alizoti i kishte thënë se ishte ai që interpretoi Agron Xhafën në lidhje me përgjimin e publikuar në atë kohë në media. Ndërkohë Breçani në dëshminë e tij tha se me Alizotin dhe Albert Veliun janë takuar rastësisht tek selia e Partisë Demokratike. Alizoti në atë kohë më tha se kishte besim të unë, duke shtuar se ishte përdorur nga pala tjetër, ka thënë Breçani. Në listë për të dhënë dëshmi janë edhe ish deputeti i Partisë Demokratike Enkeleda Libeje dhe Besim Hajdermataj, ish kreu i prokurorisë së krimeve të rënda. Kolegji i posaçëm i apelimit shtyu për më 26 korrik vendimin për kreun e gjykatës së lartë Xhezair Zaganjori. Pasancës ai deklaroi se ka paraqitur më shumë se 120 dokumente dhe shkresat nuk janë pranuar nga komisioneri publik që kërkon shkarkimin e tij pas konfirmimit që mori një vit më parë në KPK. Gjatë hetimit administrativ, gjatë kontestimit, apo edhe gjykimit në seancën e datës 25 dhe datës 10, dokumentet të cilat mendoj unë janë kërkuar direkt ose indirekt nga komisioneri publik dhe nga gjatë procesit hetimit nga OMN-ja apo edhe KPK-ja, unë jam përgjigjur dhe i kam reflektuar. Pra, edhe gjatë hetimit administrativ, gjatë gjykimit administrativ në KPA, mu kërkua paraqitja e dokumenteve, unë i paraqita dhe me njëherë me datën 10 korrik, disa prej tyre u cituan si të ripërsëritura apo që nuk kanë vlerë një kohë që unë mendoj se është e kundërta. Përderisa u evidentuan në raportin e tij, unë mendoj që ato duhet merren parasysh, sepse janë origjinal dhe janë zyrtare, janë ato që kanë ardhur nga jashtë, janë me vula apostile dhe të përkthyera, kështu që unë mendoj që ato duhet merren në konsiderat. Sigurisht që ai thotë mos merren në konsiderat, unë mendoj që duhet merren në konsiderat, ai që vendos është pikërisht kolegji i apelimit tashmë. Në prag të skadimit kartave të identitetit, Ministri i Brendshëm Sandro Lesha ka përcjellë një mesazh për qytetarët nëpërmjet rrjetit social Twitter. Ai u sjell në vëmendje të gjithë shqiptarëve se nga fillimi i tetorit, kartat skadojnë këtë vit nuk do të mund të përdoren më nëse nuk shoqërohen me dokumentin e aplikimit. Të gjithë duhet të nxitojnë sot që të mos befasohen nesër kur të ndalohen për të udhëtuar jashtë vendit apo kur të mos mundin të arrijnë një shërbim tjetër brenda tij, e mbyll postimin Leshaj. Përfshirja në projektin e 100 fshatrave i ka dhënë mundësinë e zhvillimit fshatit Shëngjergj në Tiranë. Kryeministri Edi Rama ka vizituar të parën Bujtin, që është ndërtuar në këtë zonë me mbështetjen e Agjencisë për Zhvillim Bujqësor dhe Rural. Aty ka dhoma? Jo, aty është për pulat, kurse këtu të ndezi një zjarë për një barbekue. Pas kanë hotel me pesy e pulat. Po. Për ata që duan të pushojnë në Shëngjergj, ka kujdes edhe më të veçantë, e sigurojnë kryeministrin Edi Rama. Gjithçka prodhohet nga duart e mia këtu, që nga petullat, simitet, reçeli, që janë të gjitha të gatura të mia, janë prodhimet e fshatit. Kjo bujtinë e ndërtuar 40 km larg kryeqytetit është mbështetur nga skema kombëtare për zhvillimin rural. Subjekti është përfitues si një shumë prej 8 milion lekësh të reja për rikonstruksionin e godinës që kishte filluar të ndërtohej, por për pamundësi financiare kishte mbetur pezull. U bën aplikant e AZBR-s dhe e përfundua në një kohë rekord, e para e llojit të saj në këtë zonë. Njerëzit janë shumë të kënaqur dhe të habitur me këtë natyrë dhe këtë vend të mrekullueshëm. Mund të jepet ose si shtëpi total, shkon diku te 24.000 lekë të reja nata, nëse dikush preferon ta marrë gjithë shtëpinë me qira për një natë apo dy netë, ose mund të merren pastaj dhomat veç e veç, dhomat shkojnë diku te 4.000 lekë të re. Një puna është duhet me rujt këtë lloj stili, këtë lloj që mos bëhen gjëra. Kjo është model për të zhvilluar më tutje. Shëngjergji është përfshirë në projektin 100 fshatrat. Ka një relief malor dhe është i pasur me burime të shumta ujore dhe liqene.
Disa prej vendeve që tërheqin vëmendjen e turistëve janë Ujvara e Shëngjinit, rrënojat e Kështjellës së Shëngjinit, Kalaja e Shëngjergjit, Shpella e Valit, vendi i shenjtë dhe Vari i Vjetër, por dhe mali me gropa. Studentët dhe pedagogët e Akademisë së Arteve do të kenë një kampus të ri i cili do të krijojë për ta hapësira moderne pune. Eren Velia së bashku me ministrat të qeverisë tha se ajo që lindi nga protesta studentore tashmë po përkthehet në punë konkrete. Një grup të rinj shqiptar të moshës nga 14 deri në 18 vjeç u vlerësuan me çmimin e dytë në Olimpiadën e robotikës në Meksik. Ata u pritën në një takim nga kryebashkiaku i Tiranës, Eren Veliaj, i cili u shprehu mbështetjen që bashkia do t'u japë të rinjve që duan të çojnë përpara idetë e tyre në fushën e teknologjisë. Kështu që mezi pres që ne së bashku të punojmë si partner në piramidën e Tiranës, edhe në gjithë hapësirat fantastike që ne duam të krijojmë për mirat djemë dhe vajza, ku të kenë mundësi të marrin kurse, ku të kenë mundësi që të kenë një mentor që mund t'i aftësoj për gjitha këto dije teknologjike, e mbi të gjitha për të pasur edhe vizitor special, siç kishim Pepperin, që gjithmonë më shumë, jo vetëm të vizitoj Tiranën, por ne të kemi mundësi të prodhojmë prototipet Pepperit në Tiranë, edhe të sigurohemi që qyteti ynë është një qytet avangard në Ballkan kur vjen puna tek teknologjia e informacionit. Në garën olimpike 2018 që u zhvillua në Meksik, skuadra shqiptare u rendit mes fituesve për dokumentimin inxhinierik. Eksportet dhe importet shqiptare gjatë qershorit ka mësuar rënje, për pasojë deficitit tregtar sipas Institutit të Statistikave është rritur me 1.4%, krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit kaluar. Qershori nuk ka qenë një muaj i mbar për eksportet shqiptare. Instituti i Statistikave thotë se ato kanë rënë me 4.4%, krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë dhe 8.2%, krahasuar me muajin maj, duke arritur në vlerën e 25 milion lekëve. Ulja e eksporteve vërenin shtat është ndikuar kryesisht nga mineralet, lëndë djegëse dhe energjia elektrike. Rënja e ka pësuar dhe importi. Sipas Institutit të Statistikave, në muajin qershor, importet arritën në vlerën e 53 miliard lekëve, 1.5% më pak se vitin e shkuar dhe 9.6% më pak se muajin e shkuar. Makinerit, pajisjet e këmbimit, produktet kimike dhe plastika janë ato që kanë shfaqur kontributin kryesor në shifra. Deficiti tregtar në qershor arriti në 28 miliard lek, duke u rritur me 1.4%, krahasuar me qershorin e vitit 2018. Sa i përket 6 muajve të parë të vitit, deficiti ishte 165 miliard lek, 9.2% më shumë se njëjta periudhë e vitit të shkuar. Eksportet e mallrave pësuan ulje me 3.7%, ndërsa importet u rritën me 2.6%, krahasuar me një vit më parë. Vendet me të cilët Shqipëria ka pësuar rritjen më të madhe të eksporteve janë Kosova, Gjermania dhe Maqedonia e Veriut, ndërsa vendet me të cilat eksportet kanë pësuar uljen më të madhe janë Italia, Spanja dhe Greqia. Sa i përket importeve, në vend të parë qëndron Kina, më pas Greqia dhe Turqia, më pak Shqipëria ka importuar drejt Italisë, Gjermanisë dhe Spanjës. Tu përfundojmë informacionet e përgatitura për këtë edicion lajmesh, në vijim juftoj të ndiqni Studio Sprint nga Gerti Çarçani. Bashkë miru takofshin.